Rapsodi i vjetra këngëve shqipe Bajram Baja vjen me një rrëfim ndryshe përmes një interviste në Alpse. Ai flet për karrierën e tij, që në vitet e para e po ashtu, edhe për pasionin e tij për të promovuar e kënduar këngë që i kushtohen Adeut dhe flamurit shqiptar. 72 vjeçari, rapsodi i këngëve shqipe thot se për 50 vite ka kënduar në gjuhën shqipe, ndërsa thot se pasionin për këngën e ka të trashëguar nga i ati. Bajram Baja thot se këtë pasion për të kënduar e trashëgon edhe tek djali dhe nipi i tij. Përshëndetje të dashur shikues të televizionit tonë të vetëm shqiptar, Alpse. Pra, si çdo natë dhe sonte jemi me intervista speciale në Alpse. Mirë po, sonte kemi të ftuar një rapsod nga Kosova për ju shikues të nderuar, i njohur si Bajram Baja. Zoti Bajram, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, jam shumë i lumtur edhe ju përshëndes juve e përshëndes radio televizionin e juj Alpse, edhe ju falënderit. Zoti Bajram, për televizionin ton juve jeni të njohur. Mundësisht na thuaj për teleshikuesit ton se kush është Bajram Baja? Unë i falënderoj gjithë shikuesit që na shikojnë neve në diaspor edhe gjithë kako shqiptar, i përshëndes, ja uroj edhe vitin e ri, e ju uroj sukses në jetë, të kanë jetë lumtur, edhe në shola jonë të pështërës e mirë, e punojnë, e venin mos të harrojnë, kom që e me një mirë, ju falënderit juve, gjithëve, tonë i përshëndes. Për gjithë njëni si rapsodi Bajram Baja, po, në të vërtetë, sa emra ka, zotri Bajram Baja? Unë e shumë merë këmë folë, më kanë pyëtë, se muë në fshatë më thunë Bajram Regja. Shëshnija shë akumë punu me ta dhe në gërbet të ushtarë që më thunë Bajram Goshi. Kënë e po të ndarësëm, Bajram Bojen. Dhe me thunë, më kanë thunë titlin ata që më kanë thirë ndarësëm, i falinderej shumë, kanë posë respekt, ka kanë bo më abetë shumë. Me di e kohë që na nështë nësë kemi kënua ishë me plësu dëshirë, po i përshëndes gjithë. Sot, cila është kënga juaj që ndiqet ose shikohet mësë shumë ti nga teleshikuesit apo dëgjuesit në barë shqiptarë? Unë dhe këmë pas shumë këngë të minja që këmë qitë. Qusha këmë koha i këmë maru këngët. Ka shumë këngë që këmë qitë une. Po kënga ma veçanë që akonë jam ja, akon konga e Minogës edhe krajinë që këmë kënu, mas se mleqonit, gjithë kërë mërsh nga krajinë me kënu edhe e Minogër më thesh nga aku jemi gjasef. Kështu e në konë shumë, në atë konë e në kotë kënu që në tonë. Ju i keni këndua gjithmonë Adeu dhe Flamurit Kuqezi. Pra, si të bënë me uni me këngë tuar rapsodike, që edhe dëgjuesit dhe shikuesit në atë kohë dhe sot, do më thënë ndihen mirë me këngë tuaja. Unë shumë e vërtet, po një kohë, akon shumë shtirë për neve, se kanë pasë akon kuha asisoj, që kemi po vjekesh me thonë, po i kanë një kushë kone po të kongëtarë, shfarë kongë kanë kënu, i kanë lypë, i kanë lypë kuha atëherë. Pa të më thonë të shkijet që i kanë lypë shka kanë kënu, kushë akon dashëm, na në shtadhe shumë herë, së një kemi plesu dëshirë me kongë flamurit, se kënjohet konga flamurit, atëherë kërë kë Bajram Rusa, një strecion, që e ka lypë atëherë shkundarëshëm, e ka lypë flamurit me qitë, të një kënjohet atë që dikuj për i vjenëran, për ato fjallë që e kanë qitë flamurin, a konë me lazim për ty që i një shorit që ja u ka dhonë flamurin, një në konë shumë të senet më shefta. E mirë po, na e kemi kënu, për hotët poblit, edhe kur në ka dosht zemra me kënu atë konë, e kemi qitë dhe përguaj. Zoti Bajram, qëfarë moshe e njësot dhe që sa vite i këndoni rapsodikës? Unë dhe sot jëmë 72 vjetë i këmohë. Jëmë 46, lindhen me 28
me zhe 7-8 muja me i linden, po që një 5-6 vjetë e këmë lonë. Nuk jo më ka kënejnë për dorshma, e kështu që 50 vjetë i më kune për popëllë, që këmë lonë. Muzikën e rapsodike, e keni të trasheguar, apo e keni kultivuar vetë? Jo, këto kemi e trashegimi, ka kënu edhe baba mua, por nuk ka kënu i njërë shumë kështu shumë, adese atëra ku koha shumë, kemi po e shumë fukaralak, pare s'ka po në bërdashma, kështu që a duhet edhe me punu, edhe me kënu, me kënu kanë kënu, po kanë kënu në katone, në i mikë kërë ka thirë, po e kom trashegimi për babes. Ta një mu më ka arpuna, unë e kumë kënu, djali më ka kënu, kanë kënu djemë të lajë, kënë kënu shumë një kohë me ta, dyë në kënë djemë të lajë, dikur tani më bënë djali edhe nipi më bënë, mas luftës kënë kënu edhe me nip, tre breza kemi kënu bashkë, sa që nuk besoj që ka kun që kanë kënu tre breza këmëtari me djali me nip, me djali djalit. I vetë me jam kështu që nuk e di që ka bashkë, asë që ka. Zotë Ibrahim, cilën këngë e këndoni ju me dëshirë dhe pasion? Po, unë i kom këngë të jotë mijat, po ratë e zezë e mlu në qilin, a gjëze ka jep kushtrimin. Kështë mujtë me këndu të pakten një pjesë, një strofë të këse këngës, për të rëzikusë. Gjizi ka vëdha kushtrimin. Edha kushtrimin asja vetima, ajtu boj ka burat rima. Shumë fandet, shumë fandet. Ju thatë me herët që 6 vite e keni ndërprej muzikën. Cila është arsyeja ndërprejës së muzikës? Po, është arsyeja se e po është vetin pak i më shumë. Tani djali u bon, me djali vetin, rininja i kanë të e do kongë ma treja, muzikën i kanë pak ma treja, e po është vetin që suni një ki kështu ma mirë të rëgohë që e lashë. Zoti Bajmë, a kini pa ju muzikën rapsodike edhe si loj historie në atë ku? Po, historia, gjithë do kongë që del në tel sharkijës, ka historie në vetë. Po, onë shtirë përshamë për nuk ko shahira, se dikush dhe të shahira. Njështë nuk jonë këjtë shahira. Ma shumë ko kongëtarë se shahira. Se shahiri është ka pojë më njërë të mojë. Këtu dhe është edhe medal. Cilë është dalimi mes shahirit edhe këngëtarit? Mes shahirit edhe këngëtarit, unë të kanë zëjë. Shahiri është i lenë. Lenë për me konë shahirë. E shahirë është edhe fjole jonë, po poetë është me gramatikë, shahirë, poetë. E shahiri këtë hinduët, jënë 500 bura, 100 bura njëtë, kretë kryu e dinë që farkonge e lybin me kënu, ajo shajrë. Shajrë ka dhe që s'kënën, ta maruat në 24 uur, edhe konë nuk e prejkë me lafë e nëtë, veç të kënu është të kjeshtë bon ma betë. E aj që ka, se këtu tërë përshemë dhe une, ishë në minë i dorësëm, edhe për thëmë jonërit atë, thash, apë në bunë pak lafë, ishë si vjetër aja të. Tha, apë do lafë a ma betë, tha mua. Tha shasjo njëjtë, tha ja nuk e njëjtë, tha po nuk i kikjeqë, që? Tha këtu ndarë se më tha ma abet s'ka. Tha vishë lave dhe me fuën ma shumë dhe me keshë. Tha a ma abet kër tjerë njëjtë, është ma abet i uëdës. Mirë pra ma si e cek edhe ti lafin dhe ma abetin, ti njësh edhe për lafin e proda? Po, i këm pasër në da kështu, që me thonë, këm po do ma hijatë minjatë ka pak, ju më nuk ka pak
Bile aty është një një që këmë thonë në radhi pak më shtim e kesh, shku me një dashë me djemone, e ata djemë të ullin aty me sotës, unë ulla pak më nalt, dhe tash një unë aty dhe abarën, po unë e thashë urndo, tha, bunë për mja njës, tha pak, tha ta dim, tha që o dashë, po marë, edhe unë e peke kësjetër pak aty, thash, e një unë aty një mikë, tha, ku pa shkëti, thash, dhe me dorë me me kënu, thash pak më usha, tha, a kënë djaj, thash pajtë po më në më pak, tha kryt, tha paske për bëkser, tha pse kënë djaj, tha ure, si këmë shtive, tha zbëzde, tha që kënë. E kështë zi do mahija, tha një dhe i kimi po dhe mahija. Po, atë kujtohet nëj mahi që që të kametë në kujtime tua prej shumë darsmeve që keni pasë? Po, une tash, jënë shumë e vërtje që këmë posë, këmë po dhe mahija, këmë të regu që shumë këmë të dojtë, veç që në di kështu e shumë ka thonë dhe jënë këmë të dojtë, e pranvera, e shvokëtë me mjëllë kipë, Arpajqik, atëherë të shimë në Arpajqik, më vjetë kjepë, shkuve të doja, e këmë bëti dojë plak, rameti i bërë shpirë, të 85 vjetë, akunën, lajnë në unës, misin e ka bëti, zemrit, e thira unë, së madrojë, dhe të pëshotë së madrojë, hinë në bëra, da e misin e ohojde, ohojde, edhe unë gjitha ka bëti, dhe u e të dykat, unë gjitha e shkovish me hollën atë e mërana. E të është punë vetë, a një shnosh, bëta e qështë një, a një kretë, a është mirë, bëta e shnosh jemi. Tha e këni njësë me punua me mjëllë në i kepa nej. Tha është vëllat e me sinë, tha që këmë bleni 2 kila arpajqik, tha është po halos e këmë dreqë venë. A, bëtë daja, bëta, hisa këni ganeve. Tha është po ku kemi u go, tha është 3 uërë, tha është ko punja me së madrojnë. Tha po 2 kila arpajqik, tha mi rasa, tha i kështë në mjëllë, tha. Te to është dhe 2 kila arpajqik, po e dojë, tha shumë rekom, A burën e madhër gotit dy orë, dhe është ma di, dhe është i shkelim të një verës, dhe është i hupë më dhe kjepë. E kështu që ati kemi posë të dhove të... Zoti Bajram, ju keni marë pjesë në shumë darës, ma, si që thamë edhe më herët. Atë kujtuat në gjonë e keqe që ka ndodhë prej gjithë kësa historisë? Unë e falenderoj shumë për që mu shumë ka ndodhë, jo. Kur shumë ka ndodhë, dhe Në përdorës më ka posë mbjekesh nështë me thonë, po ka posë do fshotra nështë që a mundu më japrish dorëshme në të. E tani ka posë ato të na, jo, adi është këtë kongë, ja, adi këtë kongë, une, edhe pse unë kongëtori për në nuk, e thonë në mi ditë këtë kongët. Po bili, i mi konshku me një dorëshme në koshore, koshore o të shtimja. E pa dole të herë, kongë nga se koshores. Dhe të është një unë i më kështë dy muë, hajtë e kongën e se u këshore, më në këshnëmë. Na nuk e dishëm, se pa do sërështë atë, e kare, se dishëm. Hajtë se qëtash, hajtë dajtë dikur, tha, atë bërë tha kongën e se u këshore, kënërë a një unë i, tha shë o burë, tha shë. Në të bëndë dhe një se u këshore qëtër, tha shë, tani na kryo i baton. Tha shë ju pa se kërënëri, tha shë me një se u këshore, e janë një se pak bekirë, shë, adi, a kur problem së më patë e përdashë. Zohir Bajram. A keni menuar që me majt nëherë në i koncert këtu në Suedia po në Mërgatë për bashkëdetarë tonë dhe që të këndoni këngëtuaja bashkë me bashkëdetarët? Unë, jo, nuk e komentu, po tash pas ju marë për shemë pas ku edhe një 4-5 dita vishë du me ne këtu, të një du me shkuat të djebë të komë dhe në Austrijën, do, e më pas ku gotin në kunë kështu në fashëshnije, kështë në marë pjesë, ishtë kështë në përdu me marë pjesë. Bili kështë në posheve dhe me njofë, në ashtë të shukë, do, këngëtore, do, edhe kështë në ne, edhe kështë në kënu, edhe ishmet një trashëgimi e jone, që si kështë në marë kërë, do, që mazit televizori, përshamë dhe inë që i zënë, i banë, nuk harohë, do, zënë. Cili kështë me qenë mesajë ytë për teleshikuesit tonë të televizionit Alpsaje, të televizionit të vetëm shqiptarë në Suedi? Për të lëshikuzit shqiptar, kishë beqenën, une i përshëndes gjithë edhe i uroj jetë lumëtën, të kanë jetë gjatët lumëtën, po ne të punojnë, ne të fitojnë, kësojnë, mos të harrojnë, ne të adinë që jënë shqiptar, se këtë së dijen me po e thonë dhe nuk ka vlerë sa me kontribunë Kosovë. Tash edhe i uroj edhe ushtrinë, që e kemi po ushtrinë e poplit Kosovës,
edhe Kosova që tash, si mas meje, i ka themelu të mirin, se me ushtëri edhe me polici, bon shteti. E i oroj edhe ushtërin e poblit, ushtëri popullore është da që a vendos, edhe gjithë shqiptarve ku dhe që jënë, ju bëjt fola edhe i përshëndes me të mira, kontarët i përshëndes, gjithë shahirat i përshëndes, kom që e me knu edhe me pas se Kosova gjithë e ka mojtë në folklori i Kosovës, i shqiptarve e ka mojtë historien. Falendej, zotit Bajram. Falendej, zotit, falendej dhe në juve për ftesën. Shikues të ndëruar të televizionit tonë të vetëm shqiptar, Alpse, këtu ndahemi sonte, me ne ishte Bajram Baja. Këtu po ndahemi dhe mirë mbeçi.